my tone. You can't step to my throne. They ain't working like me. I did this on my own. You ask Jen where we been. Spamar, que aqui spamar. Good me more, got the lamp. Oh, nothing spin, nothing spin. Puxa, nothing spin. Oh, boa, meu laptop, não boa. O Gis se treme, thamë se në thyrë shpinë, o Gis! O Gaz! O Gis! Edhe dje, kur kam porë, si shtu ki ragu, o Gaz, se të sojë! O Gis më treme, o Gis se thash na erdë policia, o Gis, po na gjekë të shiqa gena bo këtu, e gena bo namin këtë Londonin, o Gis! O Bosh! O Giza! O Bosh! O Gis! O Bosh! O Gis! O Bosh! O Gis! O Bosh! O Gis, se jena ta, të Gis. Të mirë ke bojë, si ta. A të pëlqen o Gis? Pëlqen paketimi mirë. O Gis, po ku ish, o Gis? Po si ku ish, anë ku kësë, o Bosh? O Gis, ke fillu të mashtru, o Gis! Po kur më ikën kukës të jordi? Kur ikën kukës të jordi? Ti ishe në London sot mjesë, ma? O Gis, o Kaz, a bo raport i kukës i qka prej Londër jore 20 minuta, o Kaz, o Gis. O Gis. Oxford Londër jore qësë, o Kaz. O Gis, më ka shku menja hiqë, o Gorti, unë kam për ta shit i shpisi, kam në kukës rëti, 250.000 euro. Shtretë shumë, o Gis, kur shtë të mletë, 250.000 euro marë mes Tiranës, o Gis. Pse, o Gis, e je jore gjusë lërgë Londonit, o Gis. O, ti e funksionë, ja mërzit shumë, o Bosh. Pse e mërzit, o Bosh? Mërzit shumë, o Kaz, se s'pë na funksionë mirë biznesi, o Kaz, ne pojmë, si e kjetë vogli njerëti? Mirë, i vogli rritët, ashtë mirë, me thonë drejtën, rëti? Edhe i madhi mirë, është shkeq, me thonë drejtë, pa nuk përpradhën sa duhet, a di? Bosh, o Bosh, Bosh. Qërë buri vogli, luri, i madhi. O, Bosh, jam të pytë për shpisë, o Bosh, vlajnë e vogën, vlajnë e madhi, o Bosh. O, ta po me një ashash, o Bosh, o zi. O, gisë, më treme, o, gisë. A pëse i kësë të kësë, o zi. O, gisë, po kam 30 mujë që rrinë shpi bari, o gisë, më jam drujës të gandër, o, rrdi. Mu më kanë pjellë shpi bari, o Bosh, me dritë me i pojtë. O, gisë, o, gisë. Ta pa e flokë, pëse e pasi pionë se e bardhë, o Bosh, se të soj, o, rrështë të gisë, po kam 100 vjetë që rrinë shpi bari, unë s'kam pa dritë djeli, jam me pa ma berber, o, gisë. Bosh, e ka zilë, Bosh. Televizjat bë mirë, o Bosh. Se, o Gis, që ke pa? Po, është i reklamë, o Bosh, që kishë zirë numër telefoni. Thoshte, nëse ke problem me drogën, telefonoj. Sta doja kërcasim na. Bjeri, o Gis, bjeri! Sa ka na të Birminghamit, ma shumë se ne, o Gis. Po, jo, ardi, bjeri! Kujt i bi, o Gis? Bjeri, o Gis, që ka, o Bosh? Bjeri, o Gis, bjeri, po të telefonit, o Gis! O Gis, në gatron, o Kaz. Bjeri, o Gis. Hello, mate. Are you calling for... Oh, e janë shqiptarë, o Bosh. Ah, o zi, a jeni o se keni nëzirë reklamë kur po ke problem me drogën, nimonja? Po, si e, Bosh? Bravo, bravo. O Bosh, shua ku jem? Ka, ta është pradhën mirë, o Bosh, po s'po në hetë shumë biznesi, du mu ngritë që, kena shpi bari. A të të Birmingham, të kanë shpi matë vogël, bënë ma shumë lekës e në orde. A të të Birmingham, thëtë, shoku, kanë shpi matë vogël se në bari, ne kena gjithë të impulse me drita me zjana, s'po bëjmë shumë bari, o Bosh. Po vjen policia. Po vjen policia. A jo një mënë shtashe. Si policia, o Gis, o Gis. O, përshat. Se, o Gis. O, Gis. Se, o Gis. O, policia, o Gaz. O Gaz, në zbulu lokacionit. Së vjetë celularit. Shetso, o Gis. Së vjetë celularit, o Gaz. Së vjetë celularit, o Gaz. Shetso, o Gis. Gis, shetso, sa i lajmërimi, o Gis, orti, mos më stresa, orti. Ashtë lajmërim për këta si e pinë vetë, o Gis, edhe belon drogën. Jo për me rritë punë e drogës, o Gis, me në marë nene në fuzin 30 e prejnë, orti. O Bosh, asë më thoshe për asë me thuj cellularin, o Bosh, a? Seva cellularin, o Bosh, o zi. Po të është për theva cellularin, o zi. O, qetso, e qetso, se blemi tjetër se në plase, e pejtë të ullër për asë tjetër. Po të pëjtë u nëke për në mërë, të nëke për në mërë, të shletë, o Bosh. Po qine e pra telefone, qine e ke për në mërë, të shetë se kemi rritur në lullën apës qikotje. Po shetë të folë, o Bosh. Sa ke hangër, o Bosh? U, nërti. A gjove i zasi si levizje, o Bosh. I zatë hollë, o Bosh. Jo, se di e ku e di u. O Bosh, mos sa ma grosh, o Bosh, se si bën efekt anësorë. O, Gizat, a them drejtën, unë jam nga Lushja, s'kam lidhe fare me kusinë.
Po nga që kisha frikë në është asë pranonit ju shpibari u bërë, tu u bërë nga kuksje. Tu detë me gjithë qua nga kuksje, vetëm të mësoja, thoja këto, o giza, o gjia, o... O bosh, nëse në racista, o bosh, në shqiptarë e duëm një një tjetër, në bosh, o budalë. Jikë vëzja futkot. O kasë. Po dhe jemi prapë shok, ne? Po dhe jemi shok, po si e ma bosh, je lushtë. Po s'ka gjatë, si duhet një, o!